LSDM dhe BDI janë në bisedime për koalicion parazgjedhor, me të cilin parashihet që në disa komuna, dy partit të mbështesin kandidatët e njëra tjetrës. Lajmi për zhvillimin e këtyre bisedimeve ka shkaktuar reagime në opinion, pasi LSDM në komunat e dominuara me shqiptar, mbështet një subjekt për të cilin deri dje kishte akuzuar se janë të korruptuar, kriminalizuar dhe fajtor për gjendje në të cilën ndodhet vendi dhe qytetarët. Vazhdojmë që dhe konkretisht ta shpalosim fytyrën e vërtet të kryesisë së BDI-s. Është e qartë përgjegjësia e tyre për situatën e tmerrshme në Maqedoni në çdo kuptim. Dhe nga materialet e prezentuara deri më tani, asgjë nga ajo që ka bërë Gruevski, nga kriminaliteti dhe korrupsioni deri te shkelja e të drejtave të njerëzit, nuk ka mundur ta bëj pa dijen dhe mbështetjen e partnerit të tij të koalicionit BDI. Zaev gjatë kësaj konference akuzoi BDI-n se ka qenë në dieni edhe për aferën e përgjimit, ndërsa kryesinë e kësaj partie e barazoi me kryesinë e VMRO-DPMNE-s. Thash që nga BDI kanë qenë edhe shumë të kujdesshëm kur kanë folur në telefon, që dëshmon se mire kanë ditur se përgjohen, por megjithatë, audio incizime që do t'i dëgjoni tani janë të mjaftueshme për ta shpalosur sundimin e grupit të ngushtë në BDI, që për shumë gjëra ngjan në grupin e ngushtë të Gruevskit. Shkak i durimit të tyre në pushtet, edhe kur kanë qenë të nënçmuar, dëshmon se qëllimi primar nuk kanë qenë qytetarët, elektorati i tyre, por fuqia, pushteti për interesa personale dhe për para. Akuzat e këtilla ndaj BDI-s dhe kreut të kësaj partie Ali Ahmetit, Zaev i përsëriti në disa raste dhe paraqitje publike deri në momentin e formimit të qeverisë. Hapëm dy bomba nga 34 apo 37 sa i patëm. Ishim për BDI të dyja dhe ja publikisht them, kanë qenë të korruptuar edhe pjesë e BDI-s dhe nuk mund të ikin nga kjo. Bashkë me VMRO-n kanë darë para, pronësi të Republikës së Maqedonisë dhe qytetarëve të Maqedonisë. Për paratë e shkreta ka rëshqitur kjo shoqëri, jo për diçka tjetër gjithsesi, fuqia për para. Sipas Zaev, BDI nuk ishte fajtore vetëm për faktin se ka bashkëqeverisur me VMRO-DPMNE-n, por ai ishte edhe më decit kur thoshte se njerëz të BDI-s kanë bërë veprime kriminale, njëjt si disa funksionar të VMRO-DPMNE-s. Ali Ahmeti i duj se sosta vendelo dova... Ali Ahmeti dhe BDI janë pjesë përbërëse e këti pushteti dhe kanë vepra jo ligjore. Një pjesë atyre njerëzve si edhe një pjesë e garniturës së VMRO-DPMNE-s që kanë veprime jo ligjore dhe kriminale, jo të gjithë, por një pjesë, dhe këte e thashë që në fillim. Për derisa negocion me BDI-n për t'i dhënë mbështetje njëra tjetrës, LSDM shpreson dhe kërkon që shqiptarët të votojnë kandidatët e tyre në Shkup dhe Kumanovë.